është njëri prej gjasht kërë i familjarve të fshatit se të leposavicet. Feriz Aliu thot se kanë shqetsem si banor gjdo her kur ka tensionet të serbëve në komuna, anipse nuk kanë qenë cak i ndë një sulme. Koni farë brengje, dhe në gjdo her sartë bon këtë të lëvija të në ashtë të ka brengje, po mirë kemi kalue. Aliu tash e shumë vite transporton zënset dhe mësim dënset e fshatrave të leposavicet. Për gjatë këti muaj, kur situata ishte e tensionuar, e gati të përdyqme kishen me policinë. me polici kemi kemi për gjithë ditë gati, na pysin si kalani e kemi problem, jo s'kemi. Mirë kalujmë, siguri kemi bodhë, kur s'kemi po siguri më të forë se të qitashë. Por në rrasë e reziku, Alio thotë se përdorin edhe rrugë alternative për në zonë sa nuk kemë vëzërësi, me s'jelë arsimtarë të kemë pak vëzërësi, po kërë e shumë rëzikon e kemë një rrugë alternative edhe kalojë manina. Nuk bimë ka sërpë, ka shë banorët që sërpë shumë, kemë ka shqiptarët kalojë ma shumë. Aliu të regon që destinacion për gjëra ushimore kanë Mitrovicën e jugut. Zakonisht nga dhe modë nga të nga Mitrovicë gjithë, nuk shkëmë morëm ka ka sërbë, gjithë Mitrovicë në alëm, morëm, këtë harqin e bimi, si jo, s'kemi pas për të lashe. Familjet shqiptare ndërvite kanë vazhduar të braktisën fshatrat e leposavicet.